Muzeu Historik-Kombëtar vijon aktivitetet në kuadër të festave të flamurit. Ekspozita drejt pavarësisë hapi dyert për vizitorët këtë të enjtë ku fëmijë, të rinj dhe të apasionuar pas historisë dhe kulturës, u njohën me ecurinë e ngjarjeve drejt pavarësisë së Shqipërisë, si dhe dorëshkrime e objekte të firmëtarve. Ekspozita që ne hapim sot është një ekspozitë e cila i dedikohet rrugëtimit të pavarësisë Shqipërisë, edhe është dizenjuar dhe hartuar në mënyrë të tillë që të përshkruaj disa nga etapat më të rëndësishme të kësaj të këtij rrugëtimi. Një pjesë e rëndësishme përveç se materialit fotografik të qëmtuar prej kohësh nga specialistët tanë në Arkivin Qendror Shtetror, por dhe nga arkivat e Muzeut Historik Kombëtar, zëm edhe objektet origjinale të disa prej rilindësve tanë më të shquar dhe që firmëtarëve të pavarësisë. Ilir Shkëmbi, nipi një familje me tre dëshmor, thot se ky takim është një ftesë bashkëpunimi edhe me institucionet e tjera për mbrojtjen e varrezave të dëshmorëve. Ky takim duhet i shërbej bashkëpunimit tonë me pushtetin vendor, që ne të realizojmë të gjitha ato që kemi objektiva për të rimëkëmur edhe mirëmbajtur si varrezat e dëshmorëve që janë të parat, të gjithë pjedestalet që kemi të dëshmorëve tanë dhe të heronjve, të cilat edhe këtu në Tiranë janë disa të dëmtuara, disa nuk ekzistojnë fare. Aktivitetet në kuadër të pavarësisë së Shqipërisë do të zgjasin deri në fund të muajit nëntor.